sapo ka filluar tubimin pajisor në qendër të fshatit Lazarat për atë çfarë ata pretendojnë, pra banorët familjarët e djemve të akuzuar dhe të dënuar me vendime të ndryshme nga gjyqësori shqiptar për veprimet që janë kryer në vitin 2014. Pas krave të mi, pra janë një pjesë e tubuazëve të cilët kanë zgjedhur që të tubojnë paqësisht në qendër të këtij fshati rreth këtyre, pra rreth gjithë vendimeve që janë ndërmarrë gjatë këtyre viteve nga ana e gjyqësorit. Unë do doja që të afrohesha dhe të menim, le të themi, të menim dhe opinionin e familjarëve të djemve të cilët janë akuzuar, pra dhe dënuar nga ana e gjyqësorit shqiptar. Njëri prej tyre është dhe zoti Pollo, ka qenë dhe kryetar, ish kryetar komune i Lazaratit. Më vjen keq që tubimi është në numër i pakët. Si e shpjegoni këtë? Sepse njerëzit janë ngopur me mitinje, janë ngopur me tubime, janë ngopur me të gjitha gjërat. Po hallet janë shtuar, realisht. Edhe këta që janë këtu janë më nevojtarët, ka të tjerë akoma më nevojtarë, ka familje në nevojë që më zikësehen, që nuk marrën asë ndimën ekonomike ndoshta, sepse këshu janë bërë listat si pas vendimeve të qeverisë, por duhet të them që gjithë këj brezëri, që është tani se unë jam plak, unë jam ndanë pension 70 vjeqë, gjithë këj brezëri kërkojnë punë, kërkojnë të derdhën djerës për familjen edhe për atë dhe unë. Falim dhe, do doja Aida një prej familjarëve të apo jo? Bishgaba, po. Po, është edhëma e njërit prej djemve të dënuar nga gjyqësori shqiptar për gjarët e ndodhura gjatë vitit 2014-2015. Unë jam nëna e Dervish Gabës, e dënuar me 15 vjetë, për anëbajtje pa leje dhe kundërshtim të forcave të rendit. Që policia në atë ko ka ardhur në shpinë time, e ka këtuje përmbys dhe nuk ka gjetur një fishek. Jo më arë. Ditë në ngjarjes, Dervishi ka qenë në shtëpi. Edhe njëri për këture djembe ka kalzuar që Dervishi një natë më para është dënuar nga një thënje, Dervishi ka qenë një natë më para në qëndër, se këtu të lokali fshatit, Dervishi punon si kamarier, edhe është dënuar nga një thënje 15 vjetë, duke qenë Dervishi në shtëpi. Kërkojmë drejtësi, i bëjt thyrje, gjykatës së krimeve të rënda, apelit gjykatësve të japë të drejtë, se djali më ri kotë në burkë.